Ibiri feston ditë lindjen me Meta Euron me një foto bashk me Monika Kryemadhin. Djali presidenti të partisë së Lirisë Ilir Meta feston ditë lindjen. Në këtë ditë veçantë, me anë të një postimi në llogarinë e tij në Facebook, Meta ka ndarë një urim të shoqëruar me një foto bashk me djalin dhe bashkëshorten Monika Kryemadhi, ja dhe postimi, edhe pranvera të reja për Besarin, gjithmonë i dashur, i thjeshtë dhe pozitiv, i uroj shëndet, lumturi, dashuri dhe suksese, shkruan Meta. Në foto nuk mungon as Kryemadhi, ndonse vetë ajo, në një dalje televizive ka thënë se për momentin ka një marrëdhënie të ngrirë bashkëshortore me Metën.